Rahmanir Rahim, në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, mirë se vini në emisionin Mesazhi Ramazani 2025, i cili organizohet nga Bashkësia Fetare Islame, gjegjësisht Muftinia e Tetovës. Jemi në xhaminë e re të fshatit Sllatinë, do të bisedojmë rreth një ngjarje e cila ka ndodhur në natën e 17 të muajit Ramazan, po në të njëjtën natë të cilën ndodhemi ne, pra beteja e Bedrit. E kemi mysafir hoxhën e kësaj xhamie të bukur, me të cilin do të diskutojmë rreth temës Beteja e Bedrit. I nderuari hoxhë, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Atëherë, cilat ishin shkaqet e betejës së Bedrit? Eudhu billahi mine shejtanir raxhim, bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi exhmain. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut Fuqiplotë, Atë e falënderojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salatet dhe selamet qofshin mbi Muhammed Mustafanë sallallahu ta'ala alejhi wa sallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnikë dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në Ditën e Gjykimit. Së pari më lejoni që t'ju përgëzoj për këto aktivitete kaq të bereqetshme, e lus Allahun xhaleshanuhu që t'ju shpërblejë me të mirat e tij. Sa u përket shkaqeve të luftës së Bedrit, janë dy shkaqe, dy arsye ose dy sebepe kryesore. Sebepi i parë është patrulla të cilën e dërgoi pejgamberi alejhi salatu ue selam nën udhëheqjen e Abdullah ibn Xhahshit, pra e përbërë prej 8 personave që të shkojnë prej Medinës në Mekë që t'i vëzhgojnë mekasit se çfarë po planifikojnë për muslimanët në Medine. Derisa kjo patrullë arriti në vendin e quajtur Nahl, pra në ishte një vend ku kalonin karvanët e tregtarëve, në atë moment kaloi një karvan, një karvan i mekasëve dhe Abdullah ibn Xhahshi nuk arriti që ta mbajë vetveten e tij dhe e vrau udhëheqësin e këtij karvani, pra udhëheqësin e karvanit. Dhe kjo ishte t'i themi ajo nxitja e parë e cila filloi filloi që të përkeqësohet gjendja mes muslimanëve të Medinës dhe mushrikëve të Mekës. Normalisht mushrik, mushrikët e Mekës filluan me propagandat e tyre, sepse kjo vrasje ndodhi në muajt e shenjtë, pra në muajt ku ishte e ndaluar vrasja. Dhe mushrikët filluan me propagandat e tyre dhe me fitnet e tyre se pejgamberi ose Muhamedi e ka bo e ka shkel një një traditë të cilën e kemi pas ne. Pra e ka bo një vrasje në muajt ku ka qenë e ndaluar vrasja. Dhe si përgjigje Allahu xhaleshanuhu e zbriti ajetin kuranor ku thotë o Muhammed, thotë të pyesin ty për vrasjen, për luftën në muajt e shenjtë. Thuaj se padyshim lufta në muajt e shenjtë është mëkat i madh. Por, pengimi i muslimanëve që ta besojnë Allahun xhaleshanuhu, dëbimi i muslimanëve nga Qabja është mëkat edhe më i madh. Po ashtu thotë Allahu xhaleshanuhu në vazhdim, fitnja të cilën e bëjnë mushrikët është mëkat edhe më i madh se vrasja. Pra mund t'i themi se ky ishte sebepi ose arsyeja kryesore, shkaku kryesor i fillimit të kësaj lufte. Shkaku tjetër ishte mbetja e cila muslimanët pasi që u larguan prej Mekës për në Medine e bon hixhretin, nuk kishin mundësi që t'i marrin mallrat të cilët i posedonin në Mekë dhe i lanë të gjithë mallrat në Mekë. Ndërsa mushrikët e Mekës e përgatitën një karvan prej 1000 deveve të stërngarkuar me mallra dhe shumica e mallrave u përkisnin muslimanëve të cilët i kishin lënë në Mekë. Dhe kjo ishte arsyeja kryesore e fillimit të kësaj beteje, pra dy arsyet kryesore të të fillimit të betejës së Bedrit. Si vijoi zhvillimi ose pregatitja e të dy palëve, pra mushrikëve dhe muslimanëve gjatë luftës së Bedrit? Lufta e Bedrit e ka marrë emrin Lufta e Bedrit ose Beteja e Bedrit sepse është zhvillu në një vend i cili quhej Bedër. Po ashtu Allahu xhaleshanuhu për betejën e Bedrit e përmendë si dita e Furkanit, dita ku u dallu e drejta nga e padrejta, dita ku u dallu besimi i vërtetë dhe besimi i kotë. Pra thamë se kjo betejë e ka marrë emrin Beteja e Bedrit sepse është bë në vendin e quajtur Bedër. Zhvillimi i kësaj lufte thuhet se ka ndodhur në në ditën e 17 të muajit Ramazan, viti i dytë i Hixhretit, pra vit, ishte viti i dytë pasi që muslimanët u shpërngulën u shpërngulën prej Mekës për në Medine. Thuhet se mushrikët, më, e, ushtria e mushrikëve përbëhej prej 900 deri në 1000 luftëtarë. Dhe kishin 200 kuaj me vete dhe një, e, 700 deve. Ndërsa ushtria e muslimanëve përbëhej prej 313 ose 314 ushtarëve. Dhe muslimanët kishin vetëm dy kuaj dhe 70 deve. Pra dallimi ishte shumë i madh, por ai besimi të cilin e kishin muslimanët nuk i ktheu pas. Ndodhitë të cilët kanë ndodhur gjatë kësaj lufte, pasi që pejgamberi alayhi salatu wasalam vetë e pa dallimin e ushtrisë të, të palës kundërshtare dhe ushtrisë së vet, u kthye në të, në tendë dhe e luti Allahun xheleshanuhu me një lutje shumë të madhe dhe i tha o Zot i gjithësisë, nëse do të shpartallohet kjo ushtri, nëse do të shkatërrohet kjo ushtri, nuk do të nuk do të ketë në tokë kush të të adhurojë ty. Thuhet se aq shumë i është lut Allahut xhaleshanuhu sa që i ka ra xhybja të cilën e mbante i ka ra prej prej krahut të tij. Dhe u afrua Ebu Bekri radhiyallahu anhu dhe ia vendosi xhybën dhe i tha o i dërguari i Zotit. Pas kësaj lutje shumë të madhe, pa dyshim se Allahu xhaleshanuhu nuk ka për të të braktisur ty. Pa dyshim se Allahu xhaleshanuhu ka për të të ndihmuar ty. Pastaj Allahu xhaleshanuhu e përgëzoi pejgamberin alayhi salatu wasalam, pasi që e boni lutjen, Allahu xhaleshanuhu e zbriti ajetin kuranor ku thot Estaidhu billah bismillah idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Thot kur ju kërkot ndihmë prej Zotit, thot Allahu xhaleshanuhu ju përgjigj me një ndihmë prej 1000 melekëve të cilët vishin rresht pas rreshti. Pra Allahu xhaleshanuhu iu përgjigj lutjes së pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe i dërgoi në ndihmë pejgamberit alayhis salatu wasalam 1000 melek. Përsëri pejgamberi alayhis salatu wasalam diskutoi me shokët e tij, edhe me ensarët, edhe me, edhe me muhaxhirët dhe i pyeti tha si thoni tha për këtë luftë ju. Por njëri prej sahabave ia dha një përgjigje shumë të mirë dhe pejgamberi alayhis salatu wasalam u gëzu tepër, tej mase. Njëri prej tyre i tha o i dërgumi i Zotit, ne nuk e themi fjalën të cilën ia thanë Beni Israilët Musait alayhis salam. Dhe Beni Israilët i thanë Musait alayhis salam, shko ti dhe lufto me Zotin tënd, ne do të qëndrojmë këtu. Ndërsa thanë ne, neve na ke në krahun tënd. Dhe pejgamberi alayhis salatu wasalam u gëzu tej mase Dhe e pa se edhe muslimanët tjerë edhe ushtarët e tij ishin të vendosur për këtë luftë. Po ashtu është mirë të ceket se kjo llogaritet edhe si një luftë familjare. Pra një luftë familjare. Pse luftë familjare? Sepse ka pasur muslimanë të cilët kanë qenë në krahun e pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe familjarët e tyre i kanë pasur në në palën kundërshtare. Për shembull, Ebu Bekri ka qenë në palën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ndërsa djali i tij ende nuk e kishte pranuar Islamin dhe ishte në palën e mushrikëve. Po ashtu, Hazreti Aliu ishte në palën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ndërsa vëllai i tij ishte në anën e mushrikëve. E kemi edhe Hazreti Hamzan, i cili ishte në palën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ndërsa vëllau i tij ishte në anën kundërshtare. Po ashtu e kemi edhe Ebu Ubejd bin Xherrah, i cili ishte në anën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ndërsa babai i tij ishte në palën e kundërshtarëve. Një ngjarje interesante, para se të fillojë lufta pejgamberi alayhis salatu wasalam i radhiste safët e ushtrisë, rreshtet e ushtrisë, dhe e pa se njëri nuk ishte në rreshtin e duhur. Dhe ia tërhoqi vërejtjen i tha që, që të vendoset në pozicionin e duhur. Dhe kur e pa se përsëri nuk është në vend, e shtiu me dorën e tij, dhe ky sahabi çka i tha, o i dërgumi i Zotit, tha më lëndove. Më lëndove, tha, andaj unë dëshiroj që ta marr hakun. Pejgamberi alayhi salatu wassalam iu afru dhe i tha, merre hakun. Por ky sahabi i tha, o i dërguari i Zotit, kur më preke ti mu, unë e kisha barkun e shpalosur. Dëshiroj që edhe ti ta shpalosish barkin tënd. E shpalosi pejgamberi alayhi salatu wassalam barkun e vet dhe ky sahabi iu afru dhe e puthi barkun e pejgamberit alayhi salatu wassalam. U habit pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe i tha, pse e bone një gjë të tillë? Tha, o i dërguari i Zotit, pas pak do të fillojë lufta dhe po e parandjej se unë do të vritem në këtë luftë. Andaj dëshiroja që trupi i fundit të cilin do ta preki para se me u nda nga kjo dynja, të jetë trupi jot. Pra edhe nga kjo shifet dashuria e shokëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam për pejgamberin alayhi salatu wasalam. Është interesante se para se të fillojë lufta, pejgamberi alayhi salatu wasalam. u tregoi shokëve të vet se kush do të vritet në këtë luftë nga ana e mushrikëve. Dhe u tregoi tha filani, për shembull Ebu Xhehli do të vritet dhe do të vritet në filan vendin. Dhe të tjerët i tregoi. Dhe pasi që filloi lufta, normalisht prej radhës së muslimanëve thuhet se kanë kanë vdekur janë vrarë 14 shehid, ndërsa prej palës tjetër janë vrarë 70 70 mushrikë. Pasi që përfundoi lufta dhe përfundoi me fitoren e muslimanëve, Pejgamberi alejhi salatu ue selam shkoi dhe i takoi ato kufomat e mushrikëve të cilët ishin vrarë në luftë. Dhe u foli kufomave. Dhe u tha, për shembull shkoi tek Ebu Xhehli dhe i tha, a e gjetët tani të vërtetën? A e patë tani se kush është në rrugën e drejtë dhe kush është në rrugën e gabuar? Omeri radiallahu anhu u habit nga kjo fjalë dhe i tha, o i dërguari i Zotit, po, pse u flet kufomave, a ndëgjojnë kufomat? Pejgamberi alejhi salatu ue selam u tha, këto tha po ndëgjojnë ma mirë se ju, por e vetmja gjë është sepse, sepse këta nuk mund të përgjigjen. Pra, sado pak ishte zhvillimi i betejës së Bedrit dhe përfundoi me fitoren e muslimanëve. Përskaj shkaqeve që i përmendët zhvillimit ose pregaditjes të të dy palëve, padyshim që kjo do të ketë edhe mësimet e saj si betejë. Cilat janë ato mësime? Ka shumë mësime nga beteja e luftës së Bedrit, por do t'i cekim tre mësime kryesore të cilët neve neve duhet t'i marrim dhe t'i zbatojmë në jetën tonë të përditshme. Mësimi i parë të cilin mund ta marrim është konsultimi. Kjo gjë u mungon muslimanëve tepër në ditët e sodit. Muhamedi alejhi selam ishte i dërguar i Zotit, edhe pse i vinte shpallja, por kur u bë përgatitja për luftë, pejgamberi alejhi salatu ue selam u konsultu me shokët e vet dhe i pyeti si mendoni për këtë luftë. Pastaj përsëri pejgamberi alejhi salatu ue selam edhe gjatë radhitjes së ushtrisë përsëri u konsultu me shokët e vet se si duhet të radhitemi. Pra, muslimani nëse merr ndonjë hap të rëndësishëm në jetën e tij të përditshme, është mirë që ta që ta vendosë në praktikë këtë mësim të luftës të luftës së Bedrit, pra të konsultohet me njerëzit adekuatë. Pra është gjë, konsultimi është diçka e cila mungon në jetën tonë të përditshme. Pra mësimi i parë të cilin duhet ta nxjerrim ne nga lufta e Bedrit është që nëse ne marrim ndonjë vendim në jetën tonë, ndonjë hap të rëndësishëm, duhet të konsultohemi me njerëz adekuatë, me njerëz të cilët me të vërtetë dëshirojnë që të na ndihmojnë neve. Mësimi tjetër është Pejgamberi alejhi salatu ves selam pas kësaj beteje e tregoi se sa vlerë ka dituria në Islam. Normalisht, prej mushrikëve kishte persona të cilët ishin zënë rob nga ana e muslimanëve. Dhe çka vendosi Pejgamberi alejhi salatu ves selam? Vendosi që ai i cili do t'i mësonte dhjetë muslimanë shkrim-lexim, do ta fitonte lirinë, pra do të lirohej nga robëria të cilën e kishte. Pra mësimi i dytë të cilin duhet ta marrim ne, Pejgamberi alejhi salatu ves selam na tregon neve vlerën e diturisë, se sa vlerë të madhe ka dituria. Mësimi tjetër është Çdo herë muslimani ka nevojë për Allahun xheleshanuhu. Muslimani asnjëherë nuk duhet t'i besojë vetvetes së tij. Është e rëndësishme se muslimani normalisht çdo herë duhet t'i marrë shkaqet, sebepet, në këtë dynja. Por përsëri duhet të kërkojë ndihmë nga Allahu subhanahu wa taala. Muslimanët kur u përgatitën për betejën e luftës së Bedrit, i morën të gjithë shkaqet, të gjithë sebepet, Po çka bani Pejgamberi alejhi salatu ves selam? Përsëri iu lut Allahut xheleshanuhu dhe çka i tha Pejgamberi alejhi salatu ves selam Allahut? O Zot na ndihmo, sepse nëse shkatërrohet kjo ushtri, atëherë nuk ka kush që të të adhurojë ti. Dhe Allahu xheleshanuhu ua bëni me dije muslimanëve, zbriti ajetin kuranor ku thotë, Estaidu billah bismillah, Falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum. Thotë ju nuk i vratë ata, por Allahu është ai i cili i vrau ata. Wa ma ramejte idh ramejte walakin Allaha rama. Ju nuk gjuajtët kundrejt atyre, edhe pse gjuajtët me dorën tuaj, por Allahu xheleshanuhu i cili ishte ai i cili gjuajti kundrejt atyre. Pra, kjo neve na jep një mësim shumë të madh, sepse ka edhe disa shprehje të cilët përdoren ditët e sodit. Asnjëherë muslimani, sot shumica e muslimanëve, ndoshta edhe nga pavetëdija, nga mosdituria, e përdorin një shprehje e cila është tepër e rrezikshme për ne si muslimanë. Për shembull, ka disa prej njerëzve të cilët thonë, mos kishte qenë filani, unë nuk do të arrija këtu. Ose mos kishte qenë filani të më ofronte një punë mu, unë nuk do të mund t'i furnizoja fëmijët e mi. Kjo është një shprehje tepër e rrezikshme. Sepse atë filanin ne do ta dimë se e ka dërgu Allahu subhanahu wa taala. Dhe mësimi ma i rëndësishëm është kjo, se ne çdo herë jemi nevojtar prej Allahu subhanahu wa taala. Ashtu siç i kërkoi ndihmë pejgamberi alejhi salatu wa selam Allahut xhaleshanu në betejën e Bedrit, po ashtu çdo herë ne duhet të kërkojmë ndihmë nga Allahu subhanahu wa taala. Pra këto janë tre mësimet bazë, ka edhe tepër mësime, po na mjaftojnë neve këto tre mësime që t'i praktikojmë në jetën tonë të përditshme. Shpresojmë që këta mësime dhe këtë mënyrën e shpjegimit kaq të bukur të kësaj beteje ta kuptojmë ne si musliman dhe t'i marrim mësimet e kësaj beteje dhe për fund, i nderuar, a mundet një mesazh për shikuesit tonë. Për fund, unë dëshiroj që kjo të cilën po e tregojmë ne tash mos mbete si një si një histori, një si një tregim historik. Ka ndodhur lufta e Bedrit filan datën në muajin e Ramazanit, mos mbetet një si një tregim historik, por këto mësime të cilët sapo i përmendëm ne, të mund t'i zbatojmë në jetën tonë të përditshme, besoj se vetëm në këtë mënyrë ne do të kemi sukses. Vetëm në këtë mënyrë nëse nëse këto mësime i zbatojmë në jetën tonë të përditshme. Dhe për fund, të gjithë agjëruesve u dëshiroj agjërim të lehtë dhe e lus Allahun xhaleshanuhu që të na pranojë agjërimin të cilin po e bëjmë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe prej juve. Faleminderit edhe që ishit pjesë e kësaj këtij emisioni. Allahu xhaleshanu të jep jetë gjatë, shëndet dhe shumë suksese në misionin. Shumë faleminderit edhe prej juve për ftesën. Të nderuar teleshikues, ju urojmë një agjërim të lehtë dhe të pranuar dhe ju faleminderojmë që ishit me ne. Jemi në fund të emisionit. Deri në takimin e radhës. Esselamu alejkum wa rahmetullahi.